Doğum müsteki var. Senin geri pırkı o hân müsteyirde. Hadi tutam ki uskandi bir misafir et. Çüş. Sati ona. Çüş pa duket. Shumë bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit ty që ke ardhë, ndoshta të kemi marr pak mund kështu më tepër. Më shenë se e kom une këtë përshtypjen që kur veni së dëmës prej Amerikës që është pak më largë, prej aeroportit në studio. Keni qefi ka lukur ma shumë edhe me ndoshta familjen apo me shfej uj, po gjithës e se e vlerësaj. Ki bu ndërë se tash s'kam nevoj me thirë kërkron telefon, mi thonë që ku marë, tash më shojnë. E kuptoj krej që ki ardhë, për gjithës e dalë pre emisionit, sigur të kanë me të vlu telefonatat. Qëka është gjaja e parë që bënë kur të vjenë në Kosovë? Ba, vishë familjen me pa, lanë, motërën, shukët që i kam për zemre, shpinë, me shumë e fa. Që që ma shumë jam, ma si po vi me vajzën, ajo vjen shumë rrallë, që po këshiri asaj mi abo interesant që me dosh këtë venë. Si jo në shredu? A ka mundësi që edhe me Shqipën po i ndihman, duke marrë për asyshë është alo mund vogël, apo është mirë? Jo, shumë mirë me Shqipën, anë shpive Shqipë flasim, që edhe unë edhe gruja nuk forim anglisht me Shqipën. Ajo ka njerë në e këthën anglisht, se e ka ma kolaj, po Shqipën e ka shumë të mirë, ta shë kam sotë edhe me shkrujt Shqipë, në më të vjetë, shtu që ka da ka dojë. A është në në planet e sajat plus 18 me në këthën Kosovë? Të pakëtën nga dëshirorja? Po, nëse këthejmë na, edhe e vjenë me neve, po gjithë shka është opcionalë. Për pos familjes edhe shpis, a ka në i përsan që në shtarisht aze ose prej vitesh nuk jeton ma dhe ty gjithmonë sa hartë vjenë Kosovë, t'jeshtë t'mungon ose t'merë mali që si ritual ndështë ta vite ma për para e ke pas takimin me ta? Po, prendi kam. Prendi këm hupë në gjatë mundjës Covid. Këm hupë për një kohë shumë shkur të dytë. Me thonë drejten, ka njëherë për para vishala ma shpesh. Ashtë ma se si kom ata, pak këm rallot ardhja se nuk është njësaj. Nuk është një sajtë, po. Gjithë qka është mas brazë, po besoj. Shumë mas brazë. Shumë mas brazë. Edhe shumë... Gjerë me mbajtë vetën, mas jëmë të rrisia. Okej, ndjes për një kujtem të hidhur, po jo me bindu që ki kujtem e shumë të mira me ta, kështu që ju ka tonë që ti kujtojme dhe sa t'jemi gjallë të mbajmë këto memurjet mira me gjithë njerëzit e sidom asë prendve që gjithë kush i ka të shenjë. Okej, dhëtë kemi, dhëtë flasim për punën kryesisht, e njësa me familjen, po mas për tërën e diska... Aura, si më të mirë në poli për futbola? Jo, pse? Për ko për bënd tipo? Për bëjë gare, për Shqipnin. Për Shqipnin, okej. Qështë të duke ndeshja, pra, mas i veç? Pra, jo, jo, në punaj gare, s'kime bëjë. S'po atë e artur, jo, shumë e Me prognoza, je i që mirë? E kom parashiku i sto barazim, po. E me Spanjen, ke bëndën e parashikim? Me Spanjen, nëse nuk e fut ekipin e parë, kemi shansë edhe aty me nëzirën e rezultat pozitiv. Okej. Shpesojmë që e mund Italinë edhe nuk ishte në talejtuar të mirë. Ta shojmë, na vynë që si fryme optimiste me mbajtë. Kur jemi të përfacimi denjë i shtetit tonë, i vendit tonë, i kombit tonë, ndërkomtar, edhe ti je prej aty në njerëzve që ndoshta si sporti, ose qoftë diçka kolektive, qoftë dikush individualisht si puna jote, ka bo me uni jam në Kosovë shumë bile në disa raste edhe që nuk është dëgju ma herët, nëse flasim për Oscarin, ose Kanën, ose plët sukseset tjera që prej punës të ndë të dizajnimeve tua, që nuk e di për deri sa janë duke u punu... Një pjesë e vogëllu ne. Një pjesë e vogëllu, a? Okej, endon me pjesën tjetët e kjesë. Po, unë jam shumë krenar që regjisort e Kosovës, kur bojnë filma pak ma serios, ju vijunë në mend. Për ju vijunë një farë full package që tojnë edhe në, po asë filmin e kanë të mirë se e kanë, po tani edhe këto materiale promovu se janë shumë interesante, se njerës nuk, ndodhë që dikush nuk e shetë filmin fare, po e shojnë posterin, o këtën, e që e më bënë muni mirë që posteri po shijet në për festivalet më aja botërore, së di, filmat jenë shumë të mirë, një film, posterin e këmë bënë një poster që edhe pas shorte e më lunë film, që e ka qenë pak ma special për mu, këto tjerat, po. A ka pas patin, Ylka, me po edhe gjatë procesit posterin, apo ja kemë bajtë shu dirin fund? Po, po, pës nuk, po menoj nuk mu ka përzi në asgjë, dhe në ma shumë konform me regjisorën, blertën, po,
Sigur ka qenë ato vetat, intervistat e vetat, se në kështësisht nuk u merë ke fort në pëser, po normal, normal, është knaqësi me pasë fëtyrën e grusë. E bukur shumë, e bukur shumë. Cili është një prej më të vështirëve ose më sfiduzve, ndoshta për nga koha e gjatë, që ndoshta mund ta ketë kërku deri në përfundim, ose veç lidhet në ai punë që ka shumë peripeci dhe kalon në për shumë sfida deri te finalja, nëse ka pas të tilla gjatë kretë e dizajnë të mija? Po, unë punoj që shumë gjatë. Në ka në një që gjithmonë e kujton kështu me smeq, që sa herëshë që tuam kujtohet, që ka sa shumë kom hekë për shambull. Po, simbolit e ushtrisë Kosovës. Ato kanë qenë, do shta, puna ma e fështirë që e kom pa, se nuk është në varë prej dy palve, është varë edhe prej palës të Këforit atë ko, edhe kanë qenë shumë ato detajet që ka mui me përdorë për me dizajnu që ka zëbën, që ka bën, ata e aprovojshin, që ka qenë shumë stres me punu, se adin kom qep me komuniku me një person, e kush kështë anë ledhe që në shumë veta që u mërshin me atë sen, tani edhe palë atë tjetër kështi që i kemi anej, edhe ata gjyshin fjallë, që që zisha ka po mbin pjumat, apo ku pëtëm pëj punës, po do ishta me bo, edhe është një ndërpun që une me njësa kolegë mi, ta kemi pjeratin, kemi punu njësa mujë, edhe me të më kënë në atë kohë, u shëndrojke në ushtëri, edhe ka qenë punë pak ma stresume, edhe pesha e punës është shumë e madhe. Nuk është që komunikimi me këta ka qenë asë, po pesha e punës e dhinë që ushtarët kanë me vdekë me ato simbole, ose kanë me titu, dikën me titu, kështë që është një varpër, nuk është poster i filmi, nuk është një diçka naj logo ose diçka, është më shumë. E veçantë, është ma shumë, është edhe ona shpirtnore, ma ndej që s'mundesh pa u tregu pak subjektiv për dirisa punon të anë. E këtë një më bojnë edhe njështë dhe në Amerikë, edhe është, po, simbolit e ushtërisë, është sen një parë që që e përmendi sahar që flasë për... Apo asë duke një farloj tentative, po që i tentative, po më duke që ka qenë një farloj kopimi që nuk e di a ka vazhdu ma te i prej një kompani sigurimi, diçka, apo... Po jo, ajo përfundoj me njëherë, ata e kam vjetë për i neve, atë në është parë një farë parë gjikimi që pëse atë ditë kërë u zhjova në njëzë, se tashmë na jemi një gjashtë orë mra pa ju, e këtu e parë që ka kishë ndodhë, edhe i mora përësit për vlatë, për kretë, kërë pesha, thash, jos, kësë është e mundën, se na i kemi vizatu ato me dorë, na i kemi bu ato që është bohën për një me, dhe është e mundën, veç nëse kena me ndu unë edhe i dizajnë. Kësë një kohë gjatë shumë për para. Një të në kohë, apëtën, po kur hina pak e këqyra kështaj e kompani, po më do këtë që eshte dhe një shqiptar, aty ka qenë bashkëpronar, do me thonë, a i ka thonë, hajtë pebojmë qërtë se nuk e shohin, dhe jo, që e kom thire, kom një avokat atjetë punve, Amerikanë cilë ju ka shkujt letër dhe ju ka thoni keni 5 minuta, ta kanë thonë se kemi web dizajnerin, së mujna me hekë logën, ka thoni keni 4 minuta tash, para se mi artë pa dia, si keni vjetë simbolit një shtetit, është shumë gjë e madhe. Kështu që e kanë tërhek me njerë, e kanë fshi për atyrë. Rastet si kë, po e thamë të thumbit ose gjykimit publik që të është bo ty personalisht dhe kompanisë, por edhe pletë rastet tjera, tregujmë që jemi shumë si popull, biles nga njëherë nëse flasë edhe nga ana profesionale, se më ndej kjo ka hy edhe në domenin e gazetarëve, sepse ka pas edhe lojme, të më të nëshkrime prej gazetave serioset vendit tonë. Se e kemi këtë mujmi përfshi dyat bashkë, edhe jo profesionalizmin edhe që të ngutin, si do mësë për lojme të këqia, nëse e kemi në cak për me thumë buri. Nuk është që jona, është krejt bota lojme të këqia të përtojnë ma shpejt e gazetareve, të edhe natë sen që lojmi keq me njerës këshyrin me shpërndohë ma shumë se lojmin e mirë. Dhe goja, dhe në kure hapi rjetët sociale, më në mendohë që ma shumë ka lojme të qiesë, ka lojme të mira, njerës që jënë të i shërë. Si di, ngutemi pak, së pëdin, njerës po presin për klikime, po bojnë lojme, do me thonë lojme që une e kumë bëllogën në simbolin e ushtërisë, ndështëta nuk bënë lojme qatë shumë, po une që e kumë vjedhë prej dikuj simbolin, ajo bënë shumë bujt madhe. Po nuk është veç të ne, nuk përdu me gjyku popullin tonë se e kanë këtë popullit tjerë, se e dinë se që ajo është, adin njës kanë me reagu shumë ma shpetë në qatë lajmë, se në lajmën e mi.
Dizajnin grafik në përgjithësi ta ka bu ma shumë për zemër me pas Amerika, apo edhe shumë aherët? Ja, shumë aherët, jo. Si studimet e di që ma shumë i ke bu për qef edhe për hatër, për mduke të dëshirës prindrore, e? Në më stim nga të. Po, jo, gjithë që ta spigoj, për mu ja ka një fillë, ja ka njësë shumë aherët. I kun pas një dy fqenë që kanë qenë dizajnera grafik, ndoshtë të ndërtë partë në Shqipëri Jugosllavi. Fatë jemi pas ata dy, njën në nëtë, një shqiptar dhe një gjysë shqiptar ka qenë ajë tjetëri, ka pas një prind sërbë, një prind shqiptar, edhe Shqyrin Imani që është legjend e dizajnit kosovar, edhe unë si i vogël, kom shku në studio të tynë, edhe kom shiku që ka po bojnë, edhe ja ka njëzë gradualisht me mjën qef, edhe ajo era e printimit, kur afrisha të dritarët e tynë, kur printojshin, edhe në diçka më tërheke shumë, edhe normal, ata bile punojshin shumë me dorë, ta është ditë sotit kompjuteri është parë, pa ata kam bo dizajnë shumë për mu shumë atë mirë asë që bojnë sëtë. Edhe ma pishin, unë isha i vogullin, se 10 vjetë, 11 vjetë, 12 vjetë, hajde në studio, është drypë poshtë, shkësha aty edhe rësha. Edhe mi epshin ato copat e aty në gjitëseve që i bëjshin, në vizdojshin a mi marë, që unë me shku në shpe, ta në mi prej me gërshanë dhe me bo, diska me to. Ato foljet kanë qenë gjitëse. Edhe, kur gjota, një kur shkova në Amerikë, bave më këshefën me kry ekonomikën, edhe më tha një kështë e ki, nëse do në me shku në studime, se kështë e ki shumë shtrejtë, përsa që sërështë në vitin 95-6, kur ajve që ishte 5 vjetë pa punë, nuk e di si shre ka bo, qështë e ka menagju me më ndërgu mu atje, edhe kur shkova atje në shkova të ekonomikët, nuk ishte diska që adhe në tërheke, krejtë fletorën, veç e kisha një titull të ekonomisë aty që mësojshë a kitë ishë një vizatime. Edhe mas nej e pa dikush atë fletorë edhe më tha jendëritin të gabum, thash e di, po që kjo është një amanet që kom pasin po për cilë dhe tha zemën të anë që ka vëdo me po që kom i dalë shumë a mirë dhe është shumë e vërtet që edhe atë djetë kom jem dalë për asoj shkollës, jem registru në shkollë tjetër, të artit edhe tjetëra është histori. Tjeta, është histori. A ka qenë vështirë për ty në moshën e re me këtë andrën Amerikane që prini Kosovë e të vogël, me gjitha vështirësit e soja të kohës të andë, kur ti ke shku atje me u gjindë, qoftë pak tënë edhe me qenë ma sociala, ose vish me u integru në një shëqni me andra, me mentalitet edhe me një kultur tjetër. Edhe pse Amerika... Veç me Amerikanë nuk është ma shumë të i po. Jo, shqiptarë, po, jo, po të regohet rritë që të regohen vitin 96, 95, situata ku ka qenë shumë e zemë. A këtonë, kur jeni djallër 17 vjetë si une, edhe e din që ka diçka ma mirë, kena pa filma, kena pa spote muzikurën, e disha që diçka ka tjetër atje, edhe pëse s'kësha shku asë lartë kur. Edhe kur shkova atje, s'pu di, ja njësë zemra me mrejnë ryshe, Amerikën e du shumë. Edhe sërë, edhe kërë jëmë këthy pas taj pas studimeve, kom jetu këtu 15 vite, kërë sërë që kom shku me vizitu në aeroport, ja njësë kemë mrejnë zemra në ryshe, si këtu kur dvi. Edhe parë që edhe këj venë është diçka që pe du në shumë, edhe du shumë Amerikën, kulturën Amerikanë, kom njësë me ndëgju muzikë, pop, kom qenë shumë i ri. Bile ke shkru pak edhe për Enorat nduket, a? Po, kom shkrujt disa kongë për ta, kom shkrujt për veti ato kongë, po unë nuk e kisha guzimin me dalë para mikrofonit, e ata e kishin në shkrujt që vëqë ja kom pasu atyne për mi bo ato kongë, edhe kom pashpunu me ta para se me dalë senet, adhen në dëgjoj shumë, kishin që për me vetë, qka po me ndonë për ta, se dishin që në gjoj hip-hop që moti. Po di, Amerikën e du ka qenë kulturë tjetër, po jo më adaptu shumë shpejt, gjuhën e këmë di paka shumë, përshka këtë muzikës hip-hop, edhe mas nej, po di, ka pas shqiptarë, po qërë shumë kyqë ma shumë me komunitetin Amerikanë, që me mujtë mjaunëzërë që ato të mirat që i kanë, edhe me këshyrë me instalu në veti që ka pëmë pëlqenë, që ka jo. Në thonë, nuk është këtë kulturë Amerikanë shumë e mirë, po nëse i mërë i përzinë në këto shqiptare që i kemi na, del një farë koktelin një. Bo, diçka ofër perfektu, sashtu. Pjot 23 vite bashkë nëse se jam gabim me Ylkën.
A ka qenë ai takim krejt rastësor, me misit për bashk, ta po qysh ke arrit me najmarë një prej aktoreve dhe qikave më të mira me najmarë. Unë e di sa ka qenë i vështirë edhe për ju vendimi i shpërnguljes komplet në Amerikë, po mi a marë zemrën kështut, po, në kuptim bukur. Faktikisht kemi bo... najmi takun televizion. Kemi punu të dytë në këtë vë në atë kohë. Okay. Edhe Ylka, une më pëlqejke shumë, po nuk isha një njëri që kisha që me pas lidhe me dikon që punoj. Ylka në të atë kohë janë si familia moderne, edhe ajo e lëshoj këtë vënë, e pas ta ishte ma let une për mi bu hapat e mi edhe me thirë me dalmitet, edhe ajo e kishë pas pëlqimin e njëjtë, nuk e kisha ditë, e mojke vetën shumë mirë. Edhe pastaj, kërgjo jemi barë që 23 vitet mira, po edhe bashkë jemi në Amerikë. Ka qenë pak ma e fështirë për Ylkën me orë në Amerikë, se Ylkave që kesh një karierë këtu, pra tojëm falenderuës që shënë që ka vendosë me marë me mu, edhe unë e mi për cilë, se i thoshtë atin mujna me bu edhe atje, edhe për Ylkën ka qenë shumë a fështirë, edhe se disha po për i ka bëndë që për i thomë, hajde për shkojmë, po me jetu në Amerikë, kur ajo e kishë një karierë shumë të mirë këto, po e kishë në vajzën e vogëlë, me ndojshëm për edukimin e saj, edhe vendosëm që me bëti vizë, ajo ju ka thamë po vini njerë, veç sot e shot, atin do shtot i marë dokumentet, mas ne vendosim, po mas i e pa sistemin e shkullimit atje, ajo nuk muj me hek vajzën për këti edukimit, edhe vendosëm me nejtë. Me nejtë, edhe që i kam prej kujtë ma shumë, prej pamjes ose prej këtyre veseve që ju ja keni vrejt mas te për me dhe risat. Ajo... Të kujt e ka temperamentin? Temperamentin një këse ka, au, 100% ato dyat janë edhe prëngjojmë, dhe në të njerët kur dalim në restoranë dhe në Amerikë, dhe në dikush pëj tavullinës tjetër, të përsho një fëtyr njët, po me moshë ndryshme, që ajo është kopje Ylkës. Për orë edhe me mu përngjohen shumë kërë në artë, se ndoshtë edhe inspirohet që mëshe në shpesh kemë të bo, nështë edhe librat që i kemi edhe krejtësajnët, ajo visë dizajnë edhe aktërë mëshe, që kërë që tjetër, shtu që është vizatën shumë bukur, e lësë me hynë kompjuter, ka njerë ma bënë ti nuk i artist, se ti punon me kompjuter, artistat punojnë me dorë, ka drejt, e ajo po tonë me bo artiste, me vizatu, muj me të tonë, së përdu mu bo më të desë, po vizatimet që i bënë ajo, unë nuk muj me bo. I ka 11 vjetë, i ka bo dhe ma herët. I ka një riqesë në rjetët sociale vizatimet e saj, është super talent. Dhe jam shumë e knasë. Oke, jam e bindur që do të bëhet ma e mirë se ju të dy bashkë. Duhet. Nuk ka se qështë tjetër. Për cilat tema keni më stepër me dështime me Ylkën? Cilat janë ato tema që e dim që ju të dy keni me ndem ndryshem. Apo vim Kosovë me e tu. Qa që i ka njerëvojmë, jo. Po qëre, me Ylkën është, u jam me fatë, mas po arri se me pas një partner 23 vjetë, edhe gjithë dhëtë me full diçka tjetër, një me është një sen që jam me fatë. Me Ylkën gjithë dhëtë sen që e full në shpejë është, ajo e komendimin e vetën, e komendimin të jam nuk përlamë, po të dy ja respektojnë një tjetër të mendimet, e di që ka po do me mendu, pse përsa që ashtu edhe ajo e din pse përsa më shtu që vetë komunikimin që e kemi, kështu që do të diçka tjetër, nuk përsëritet asë gjo, edhe ajo është shumë e lezushme, edhe kështu që kemi tema, edhe në Amerikë, kështu që kur shqyrë televizion ose diçka, atje ndodhë gjithë shka, kështu që mund shme full për gjithë të temë, nuk është bajat heq. Ju e kemi një komunikim shumë të mirë, jemi gjithë shumë mirë, nështë ta me pas qenë në aktorë, nështë ta nuk ishë në funksionu, po unë jëmë profesion tjetër, ajo është, të dytë jemi në artë, po jemi në dekët ndryshme, shu që shumë është miksi mirë. Kështë qenë dizajnerën, nështë ta dhe kështë më qenë. Nuk i dihet. Jëmë krejtë në fundë, shu që pyrëtjën e fundit, du, aqë sa mundë është me zbulu, a je duke pënu diqka për cilën akoma nuk është publiku e që për ty e ka një normalisht, jam e bindur që se cila për punëve është e veçantë dhe rëndësishme, po për nga pesha ndoshta ndërkombëtare, që... Po, në Amerikë veç ndërkombëtare punoj. Me filma jo, nuk kam
ndoj poster filmi që më të e bo këtu, ose ndoj punë në Kosovë, atje kom një studio kreative timën, kom klienta shumë interesant për kredit botës, edhe po mas shumë të për Amerikës, po punoj për njerës shumë famshëm, boj punë edhe për ta. Ka njerë ato janë ma konfidenciali, shtu që nuk mui mi vendos kredit në për social media, po disa i qesë, edhe po ka shumë punë të maja. Kom edhe një punë tjetër që punoj në Silicon Valley në Kaliforni, ku jam një farë drejtori artistik i një kompanisë për inteligencë artificiale. Me inteligencë artificiale më të punu që ko gjatë vite, jo për qatë GPT-s, një 5 vite unë e mirëna me këtë language model, që i thonë, edhe jam trajnu në ala, shkoj në kurse atje që me mësua ma shumë dhe ma shumë, që që mu ka bo puna shumë ma e ledhë, jëmë të i bo punë të ne pjallë. Pi boj ma automatike për mes AI, që tash po mui me marrë ma shumë klienta. Se veç me to, po mdoko që i kom edhe 5 bashkëpuntorë, e une jam me një robot të punu. Që dizajnet jo, dizajnet i boj vetë, halua personalisht, po këto administratën e kompanisë ma kryin krejta AI. E bukur, kështu përndihmes edhe për efikasitet punëve, e keq mandej për punëtorët fizikë që shpesher e din këtë, më sa hapi unë këtë debatin. E di, më nga me bu një emision vesh për këto. Po, e vërtet, një emision vesh për këto, edhe një emision tjetër, ju të dy bashkë me ju ka një presë. Shqe këtë bitet në kohën e juj me aranjohë. Sezonin tjetër, se mendoj e di që e përfëndo në sezonin. Okej, falim dire shumë që e dhe ke shumë knacimet pas to, dhe me i fol krejt nga pak për këta minuta, sa kështë edhe ti edhe në dispozicion. Falim dire për ftesën, është hera parë që po vinë studio televizive, gjithë i kom në Zoom, kështu që e mërë të mirë që më keni fëtu. Knaci, jemi së ardhën dhe me jullë këmë prapë. Ta kemi këtu publike është që me rujtë. Mi që të dashu të shkojmë tutje me një material që ka përgatitur gazetari Eun Medina.